çfarë pëlqehet ditën e Bajramit për muslimanin? Rrobat më të mira që ka, parfumin më të mirë që ka, veshjen më të mirë që ka, pastrohet, lahet dhe rregullohet sepse po shkon në një festë të madhe. Ai atë ditë shpreson të marrë atë që Zoti ka premtuar. Për këtë arsye quhet Eid, ditë feste. Pëlqehet dhe preferohet që atë ditë mos dalim për Bajram pa shijuar diçka në shtëpi. Dhe është gabim ajo që thon disa njerëz se duhet hajmë mbasi të kthehemi nga Bajrami. Jo, është gabim. Kjo është e vërtet për Bajramin tjetër, ndërsa për fitër Bajramin është mirë dhe preferohet që të hajmë diçka përpara se të nisemi me fal Bajramin. Preferohet gjithashtu tekbiri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahil hamd. Kjo bëhet nga akshami I darkës Bajramit deri në faljen e fitër Bajramit, dhe me faljen e fitër Bajramit nuk thuhet më tekbiri dhe nuk është kusht që njeriu ta bëjë në grup, po mund ta bëjë në vete dhe gjithë secili e bën vete mbas namazeve apo gjatë gjithë kohës dhe gjithë ditës, sepse Zoti e ka thënë në Kur'an me mbarimin e Ramazanit litukabbirullaha ala ma hadakum, të bëni tekbir, pra të madhëroni Allahun me Allahu Ekber, se është Allahu ai I cili juve ju udhëzoi. Preferohet ditën e Bajramit që të ndrohet rruga vajtje ardhje, nëse janë mundësitë dhe kushtet, se nëse nuk janë mundësitë dhe kushtet, nuk përbën asnjë lloj problemi, insha Allahu Teala. Preferohet ditën e Bajramit që muslimani të jetë shumë I kujdesshëm në raportet e tij me familjen, me fëmijët. Është ditë gëzimi dhe ditë argëtimi. Fëmijët, familja meritojnë argëtim, gëzim dhe mundësisht t'i gëzojmë me diçka që ata të kuptojnë festën dhe ndjesinë e festës. Ashtu siç bënin të moçmit dhe të parët tanë, tregojnë baballarët tonë dhe nënat tona se gjyshrit tonë me rastin e Bajramit ju blenin rroba, ju sillnin dhurata, dhe kjo duhet të jetë në mendjen tonë, të dalim ma ditë, të nxjerrim, të argëtojnë dhe të gëzojnë, sepse është gëzim edhe fest. Asesi, kurrën e kurrës, nuk duhet neglizhuar ditën e Bajramit namazi I sabahut. Disa njerëz e kanë mendjen ke Bajrami dhe falja e Bajramit dhe ju ikën sabahu apo tregohen të pakujdesshëm me namazin e sabahut. E çfarë vlere ka Bajrami nëse njeriu tregon neglizhencë ndaj një farzi, siç është farzi I sabahut?